Emrin e Kolmacës e ka hasur disa vite më parë në një album fotografik me pamje nga qyteti i Vlorës. Përveç se temave të veçante aso kohë tërhoqi dhe kuadrimi i fotove, e veçanërisht fakti se Maca kishte krijuar dhe punuar në Vlorë. Bëhet fjalë për studiuesin e fotografisë dhe fotografin Qerim Vrioni, i cili në një intervistë për kamerën e Report TV rrëfen botimin e tij të fundit pikëllim në një foto të vjetër. Zoti Vrioni, përshëndetje. Përshëndetje. Jemi këtu me studimin tuaj më të ri për fotografin, pikëllim në një foto të vjetër, që mban në kopertin, Kolmacën dhe Gjompali dhe Ebia. Si ka nisur kë studim dhe si keni rënë në gjurmët e Kolmacës? Kolmacën fillimisht e kam gjetur në një album fotografik për Vlorën, të një arkitekti nga Vlora, Piero Stefa, dhe kishte dy fotografi të Kolmacës. Bëra në Vlorë nga vitet 16 deri në vitin 20. Kolmaca ka punuar fotograf në Vlorë. Më tërhoqën fotografit. Njëra ishte pejsaz, njëra ishte një fotografi me temë sociale, disa nga 2-3 gratë të ngarkuara me shkarpa. Ka që, pas që kishte gjërat bukra, gjërat veçanta, dhe u futa në kërkim të ti. Ndërko, gjeta fotografin nga një gazet italiane të fotokopiuar, fotografi që është një plagosur dhe një vajzë me të. Nga kërkime të ndryshme, gjeta që kjo fotografi ishtë botuar dhe në balinën e një libri, botuar në Itali në vitin 1913. Shtoj se ajo fotografie në atë gazet, gazeta ishte e maj të 1913. Fliste për artikulli në gazet, fliste për fundin e luftës balkanike. Dhe kjo i takonte luftës për çlirimin e Shkodrës ose për mosdorëzimin e Shkodrës trupave malazeze. Dihet rrethimi i Shkodrës nga nëntori 1912 deri në prill të 1913, rreth 180 ditë. Në fund u dorëzua malazezve, por nuk mbajtën shumë, 2-3 javë, ndryhën forca ndërkombëtare dhe u kthye Shkodrës. Fill pas kësaj, do më thënë në maj u futën trupat ndërkombëtare në Shkodër, në fund majt botohet kjo fotografi në Itali, gjeral, një fotografi me autor shqiptar, një vajzë pranë tjatit që pëvdesë, edhe emrin e autor Kolmaca. Pashdova pastaj kërkimet, ndërkohë me kërkimet ndryshme në për libra, në për revista, biblioteka, arshiva, gjeta që kyqu është Gjompali, dhe ma di ishte dhe nga krahin e Shllakut. Kjo fotografi botuar atere, 13-ën, pastaj unë nuk kam gjetur gjurmë të tjera në shtypin para luftës dytë botërore. Mund tjetë, unë nuk kam gjetur. Ndërkohë botohet në librin e At Justin Rotës, rrethimi Shkodrës. At Justin Rota e shkroi këtë libër, e përfundoi rreth vitit 62-61. 63-shin donte ta botonte me rastin e 50 vjetorit të rrethimit të Shkodrës. Nuk u botua. U botua në 2010-ën nga shoqëria Franceskane, Biblioteka Franceskane. Edhe kjo fotografi, edhe sot dhe emrin Gjompali, Gjompali i varum, do më thënë i plagosu, në krye dhe në dorë, të kryet e bia. Ai në librin ati italiani Gino Berri, kjo fotografi botohet në Ballin, në faqen e dytë dhe në faqen brenda librit. Po pa emër, fotografi pa emër të plagosurit. Kurse libri Justin Rotës e thot emrin e të plagosurit. Për rrethim e Shkodrës botohet një libër tjetër, Hortensia von Zambauer, e shoqe konsulit austriak në Shkodër, dhe ky libër botohet i përkthyer në 2006 në Shkodër, dhe aty botohet prapë kjo fotografi në 2006.
visas į paimar, ta plegosuri, ta paimar autori. Dukem lėdur tai gyta akto, konkludova, či prvesa tie artikuli, či buvo tova, tiek milio savo, mu duk tem interesante, uždočia šį kontaktą fotografin, tai reikia šito šito pietaja, krasondėme pietą, ne Michelangelos, jis yra disa pietą, tai natūra vietin durišme, po ajo tem da ajo frum, šito či mendova ta tehe diska, ma te persenė artikul, se da artikuli, po diska upolčiuje. Çfarë dihet tjetër për Kolmacën? Dihet që kanë ka pasur tre studio të veta, por nga ana tjetër përveç se dëshirës dhe punës që ka bërë me fotografinë, çfarë ka mbetur më prej tij? Shiko, nuk kam mbetur shumë gjë nga Kolmaca, unë jam kam kërkuar. Kolmaca ka shërbyer fillimisht si ndihmës tek Koli Dromeno. Pastaj ka kryer një kurs në Austri për fotografi. Kurs kërësisht për anën teknike. Kështu e di unë dërë të ashti. Të dëna të tjera nuk kam. Të më them kërë. Dhe ishte fotograf nga teknikisht shumë i sakt. Por kishte dhe sens artisti. Se dërsa ka bërë të fotografi, që ishte fotografi e rralë, që ishte nuk... Ka hapur studio në Shkodër, fillimisht, Pastaj në vitin 15, Vlora u pushtua nga italianët, pushtim pa, punoj në Vlora hapi studio, kam gjithë dhe një vull, Nikolo Maca, fotografo Valona, deri nga një zeta, ikën nga Vlora, vjen në Tiran, edhe këtu hap një studio, foto Maca, ka disa vullar që kam gjetur. Ka marrë pjesë në grupin e fotografëve, grupin zyrtar të fotografëve që u caktua nga shteti për përjetësimin e festimeve të 25 vjetorit të pavarësisë, 28 nëndorë 37. Ishte një grup fotografësh, ishin zgjedhur nga qeveria, që do përjetësonin, do fotografonin festimet e 25 vjetorit. Di që është narë nga jeta në 25-ën. Foto e fundit e ti është foto që kam vënë në ballin e dytë të librit, është Geg Marubit, 1922-shit. Të dhëna të tjera, dërë të ashti, nuk kam. Po përsa i përket gjurmëve të fotografëve të parë, sepse duke qenë se ne jemi njërë me Marubët, për ta di më shumë, dërsa Kolmaca është një emër, thuaj se i pa njërë, tek njerëzit e thjeshtë, për ndoshta edhe tek fotografët e rinjë. Ju vetë si studiues ju ka marrë disa vite punë kërkimore, ky libër, por çfarë mendoni se duhet bërë për të jetësuar edhe më tepër punët e tyre? Po duhet kërkuar. Shiko, ka shumë fotografi që njerëzit nuk ja din vlerën, i kanë në shtëpi, në për albume, në për sëndyqe të themi, në për gjëra, kështu që nuk ja din vlerën. Mirë, po edhe t'ja u marrësh është vështirë. Duhet një farë sensibilizimi se në Shqipëri është fotografuar, basë si në qëto vëndë botë, shumë. Mirë po janë fotografia, kjo fotografi është fotografi e rralë, kjo plëson disat, është botuar jashtë, botuar në liber, është botuar në gazet, nuk ka shumë fotografi shqiptare, që botuar në libra, në balina libra, ti botojnë ata, jo ti botojnë ne, në për gazeta, kështu. Kështu që duhet sensibilizuar opinioni, do bërë ndjeshëm opinioni për kush ka fotografi kështu. Ma se ndo një nishëm duhet bërde nga galeria arteve, nga fototeka Marubi, që të sensibilizojnë opinioni që kush ka fotografi për alla, kundre një shpërblimi, në base të bëhen publike, të jepen studiusve, të trajtojnë, ta Kolmaca për shumë deri para 3-4 vjetës, nuk e përmënte njeri fare. Ta shi del që Kolmaca ka bërë një fotografi, ta shi gjithë që lezojnë libën, e thërë, oh, ku paska qenë, paska qenë, pa të ishte në anë trotuarit, si me shaka. Dikur ishte vështirë që të kishe një aparat në familje, të kishe aqë më pak fotografi, ndërsa sot gjithë me celular në përduar dhe janë bërë gjithë fotografë. Si e shifni këtë fenomen? Si duhet ruajtur dhe cila është vlera e fotografit të vërtetë, punës që ja i bën krahasuar me këto fotot rastësore që mund t'i bëjë kushdo. Fotografia ndryshe nga piktura, edhe rastësisht mund dalë gjë e bukur. Një pikturë e bukur nuk del rastësisht. Një fotografi e bukur del rastësisht. Mos them e bukur, një fotografi e goditur.
del de rastisht. Deci, është drejt e mbijetesës, nuk e përcakton asa i që e ka bërë fotografinë. Përcakton opinioni, sa e përbalon kohën fotografia, e përbaloj kohën, kjo fotografia ka përbaluar kohën, se u qfaqin 100 vjetë pas daljes, edhe e përbalon mirë, kushdo që e shikon, po e tërheq shumë. Pra, varet nga vlera e fotografisë. Nga në tjetër, një problem shumë i madh i punëve që bëjnë fotografët tanë, është edhe drejta autorit. Hera herës mediat pothuajse të para që shkelin duke mos e shkruajtur emrin e më pas edhe të tjerët e bëjnë në formë virale dhe pa e cituar asnjëherë autorin. Pse ndodh kjo dhe si mund të shmanget? Ka një gjë që është një defekt për mendimin tim, që fotot e shtypit sot nuk kanë autor. Për mua është defekt. Para 90-s, 91-sit, të gjitha fotot e shtypit kishin autor. Gani Gjengo, Petrit Qeqeri, Petrit Kumit, e tjere tjere, mos t'i përmëndu kështu. Kishin autor dhe djesht, ta shi ka fotograf shumë të mirë të shtypit. Unë shumë fotografit bukra shumë në për gazeta. Ka pra bukur, me këntë zgjedhur, me drit jetë mirë, të kompozuara bukur, pa e mërë autori. Janë probleme ekonomike më tepër. Janë probleme, por i bëjndëm fotografi shqiptare. E para njerë, nuk zjerën në pa individualitete. Nuk mund të thuar sot kush është një fotogazetar, ose fotoreporter, ose fotograf shtypi, që është dalohet, ose 2-3, sepse fotografit në përgazeta janë pa emër autori. Ky është defekt. Është probleme ekonomik, i kanë gazetat, pronarët e tyre, tu s'mund të ndërhyjmë. Ka gjë mund të themi, që është defekt. E të fotografët vetë, duhet të vërë emrin, duhet të kërkoj vërën e emrit. Mirë po a i mund të bëjë në 2-3 gazeta, edhe kështu që themi prapë të ekonomia. Ju jeni autori 4 botimeve, jeni bërë 150 vjetë fotografi, fjallorë për fotografinë, librin që kemi në duar, i pari fotografia e Ingush Dielli, por aktualisht të qëfar jeni duke marrë? Kam një dy gjera në përduar, kam një cikl me personaje të njohur të jetës shoqërore, artistike të vendit, një si libër kujtimesh, edhe një libër tjetër për disa fotografit vjetra shqiptare. Këto kam, ashtu. Ndërkohë vazhdoj, botoj në përshtypin, në shtypin e shkruar, jo për fotografi, jo në artikull publicistik. Çfarë ju shtyn që të punoni ende dhe të kontriboni ende për fotografinë shqiptare? Tashti, kjo është pasion tashti, nuk mund ta mendoj jetën pa fotografinë tashti. Është bërë në bashkëtuese me mua fotografia. Gjatë të gjithë jetës tuaj besoj duhet keni koleksionuar shumë fotografi. Ka fotografi të veçanta të cilat u riktheheni herë pas here? Ka shumë fotografi të veçanta. Kam dhe fotografi familjare. Kam një fotografi me të po merem të ashti, dhe fotografi historike, dhe mirë po duhet të shfletuar shtypi i para luftës dytë botërore, edhe është vështirë, jam duke punuar në bibliotekë të ashti, punoj, kërkoj vazhdimisht në një organ e ditje biblioteka të ashti, edhe po kërkoj ta përqas historikisht në gjarjen, qëfar ka ndodhur që është bërë kjo fotografi, se kjo fotografi është një fotografi që nuk është bërë asisht, dhe ka një sfond historik, ka një gjarje, si ka vajtë kjo një gjarje. Kështu që biblioteka është e pasur. Biblioteka Kombëtare, unë punoj, do më thëmë, gjej gjera me vlerë atje, po ka pasur gjera dhe ndare që duken të parën sishme si janë pasqyruar në shtyp. Për fotografët e rinj, cila është ajo këshill që do doni të jepnit, që ndoshta në fillimet tuaja as ju nuk e keni ditur, por e keni zbuluar me kalimin e viteve? Të fotografojnë, unë s'mu t'jo them fotografoni, se ata du t'a kenë brënda pasapatën, por t'i seleksionojnë, t'i përzgjedhin, si pas fushave të ndryshme, e mundësisht t'i vënde datat. Fotografi është datë, ka fotografia, ka vlerë shumë fotografi, gjemë fotografi të ashtu, gjemë datën, por t'i seleksionojnë fotografi pejsajji, fotoreportret,
fotografi ngjarje, etydi, ka disa. Ti kënë të seleksionuar në përfoldera, që thuen të ashtë në kompjuter, ti kënë të seleksionuar, dhe kur vim puna pas 5 ditë si të sistemoj, të bëj një botim të paktën, pejsajet e filanit, Hasan Hyseni, pejsajet, ka 10 vjetë që ka bërë pejsajet, i ka gati ati, ka 200 pejsajet, nga 200 do zgjedhë 50 do t'i botoj. Ju falenderoj shumë për bisedën. Ju falenderoj dhe juve.